Një 74 vjeçar humbi jetën mes ditën e së premtes në Shkodër kur banesa e tij u përfshi nga flakët pas shpërthimit të një bombole gazi. Ky është momenti kur banorët e lagjes rus kërkojnë të vinë ndihma Aki Hoxhës. Fqinjët u munduan me mjete rrethanore të fiknin zjarrin, por ishte e kotë. Shtatit e katër vjeçari Hoxha nuk mundi të mbjeton të plagve të marra. Mësohet se në shtëpi gjende edhe bashkëshortja të moshuarit, e cila arriti të dilte në kohë. Burime nga policia konfirmojnë se dyshohet që zjarriti e shkaktuar nga bombola e cila përdorej për gatim. I moshuari dhe bashkëshortja e ti nuk e kishin ndjerë rjedhjen e gazit. Përhapja e flagve ka qene me një hershme, shka i ka gjetur të papërgatitur.